Një emër mjaft i njohur i televizioneve italiane do të vi tani në Portokalli. Ajo në fakt me emisionin e saj është bërë një simbol i bashkimit dhe pajtimit të mira e mira njerëzve, ku midis tyre janë edhe disa shqiptarë. Presim Maria De Filippin dhe grupin dhe zhvëllë! Grazie. Grazie, grazie. Cari amici, buonasera e benvenuti nella trasmissione C'è un portogallo per te. Questa trasmissione va in diretta solo sul canale Top 5. Questa è la storia di una mamma e del suo figlio. La mamma si chiama Onde del Mare, che in ship si dice Valdete, mentre il suo chon si chiama Baggio. Baggio in albanese si dice Beget. Valdete ride con difficoltà il suo figlio, ma dopo tanti anni lui si innamora di una ragazza, lei è una bagella. Ma Picarish, questa bagella un giorno sarà la sua moglie. Facciamo entrare la mamma Valdete! Prego! Një sekund, keqe nona, një sekund. Ti heqe nona këpucët. Një sekund, keqe nona. Jo, s'ka nevoj me mu në gjujt, keqe nona, s'ka nevoj. S'ka nevoj. Qome Marie, marshallam i keqe nona. Marshallam, marshallam, marshallam. Salam i keqe nona, ky. Buonasera. Një sekund, italian janë gjithë të keqe nona? Nuk kapisko. Buonasera, juj. Si me Marie. Nga shpia, si ke pun, Aelo, Maurizio, Kledi, si, Roga, apo qkon, apo tec, marshallam e t'ke qenon, a marshallam e t'ke. Akomodati, akomodati. Ta kam prut ke qenona se zvisha do t'durbosh, urdhra. Che cos'è questo? Kjo është rakia rushit ke qenona. Che cos'è rakia rushi? Rushi? Rushi, che cos'è rushi? Rushi me t'ke që nona këputet, shtypet me kom, ahaha, zihet edhe pjet, ahaha. I, Maurizio, ke skifo. Rushi. Di, si, ma akomodati, akomodati. Akoma e du me t'ke që nona si se du, marova për tem ka mor malin, ka sa sy. Atër, mama, Valdete, digjo, ne kemi ndërgu a postirin ton Itali, Milano, të gji il tuo qono. Falindeshum. Bajet con la sua bagella. Falindeshum t'ke që nona. D'accordo. Vediamo la consegna della busta. Përshëndetje Maria, ndodhemi sot tu në Milano, pikërisht ke Via Uccello Nero, dhe më thonë në Zoguzin, Milano, për t'i dërzuar postën Bagjos, i cili punon në studio arkitekture. Andiamo! Kështë e misioni që e posta për te, unë jam nga postieri Maria De Filippi, a kupto? Ta shi duhet të vërtetoj, a jeti Baggio? No, Vegetio. Vegetio, po. Vegetio, Padova, Milano. Si, si, atëre, unë kaftu Maria De Filippi për e misioni që e posta për te. Ta shi duhet të vërtetoj, je apo si Baggio? Vegetio, pra thash. Pra, ti qeke. Atëre, urdo zarfin, dhe si thua të raste? Për të mira ngzimi jo ashim. Jo, jo, që posta për me? A, qeka su posta për me. Falimnes me ti që nona Begjeti, sa më kishtë e morë mali studi arkitekture punote, e? Adesso, staj qita, se do pjesin që fse ka ardhë, apo jo. Maurizio, ka ardhë! Facciamo entrare Baggio e Bagjella! Muzika.
Maria. Come Ciao. Jemi, come je? Sì, bene, sì. Mir, mir. Maria, dove ti hai di? Sta facendo la caca lì. Ah, che bello. Sì. Ciao, Maria. Grazie. Io ti ho sielto un po' di fara di cos. Ma che cos'è? Per fare cos vete, poi vete, fare albanese. Ma che cos'è fara? Farami gi... I have il catundario helte lule ciu fara. Sì, il catundario. Ma non fara cos... per lule, fara per cos. Che cos'è cos? Sì, che cos... Cos'è il fratello di Diosmi? Non ti capisco. Fratello di Diaz, bagianaglio di Gelp, exo merrato. Maria, guarda, qui è piccola, è vogla questa, por tu, Brenda, është një lopa. Guarda, Oddio, lo adoro quando fa così. Dai, è per te. Sì, prego. Allora, ululululululu, Maurizio che cazzo dice? Non lo capisco. Tani do shofi in kushu ka dërgu a postën. D'accord? Dhe ti do vendos që do flasja për jo. S'ka problem. D'accord? Non c'è problema, pote parlare questo, s'ha problem. Sì. Tapim zarfin të shojim pestroni. Beget, aminon, më le beget. Që ditën kur ike, që kur s'të kam par, çarçafët që lava endes janë thar. I ktheve nonës shpinën, po nonat ka bo kaptinën. S'ka kush ma vëskedinën. M'duhet me nez makinën, kam lonë dhe kokainën. Du me pa Prishtinën, se kam pa Veçkinën. Bleona po këno mandarinën. Pse u t'ke qenon? Pse u t'ke qenon? A u biri noni, pse u t'ke qenon? Nalim! Bagjo. Si, Maria. Bagjo e Bagjella. Më ka morë në qafmi, Maria. Mi ha preso në e t'kollo kjo. Maria, parlo io. Lo sai tu che loro mi hanno maltrattata? No. Sì, eppure kanë prirë zogu uccello di Beget. Ih, che schifo, Maurizio. Stai a casa che ti tagliano l'uccello questi. Ma io mi dice nonna, io me li se già sotto io. Le, po c'sto pur in Shqipri, i ha presi zogun me t'kegje nonna. Ma Maria, vieni un po' qui, sì, perché sì. Io spiegarmi, Maria, sì. Sto problem. Noi abbiamo zakone in Albania. Sì, anche noi abbiamo zakone. Tutti i mesi vengono zakone. Anche a noi, tutti i mesi. Sì, anche a voi, eh? Sì. Tutti i mesi dico che vengono... Che cosa c'è da ridere tu? Po' muore invece. No. No, no. Vengono amici nella spia, mi potete? Sì, anche a noi. È così. Maria, a di çamkari, i në atë muaj e shurrufla. Gajna, se i qeneri kam zonë, Shif me shoqet e tuja, që zion shtatë mjesit, qonë bëjnë putë shpis, shif shoqet e tuja. Anke tu shif shoqet e tua, se i ka dalë, letra në shtyll i ka dalë. Unë më ditu më më bëtë shpis. A më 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 Policia, kledi Maurizio! Sire me policin, sire po në bën porë si kotu me policin, sire me policin kur dush, sire! Perché fate così? Sire policin, asta ka njëri frikë po në bën porë si kotë! Che cosa significa porra? Si mi ha spiegu mi nonë tashi, ha? Thuja italisht me t'keqe nonë! Po që ti themi, Maria, porra e... Che? La boria del culo mi? State zitti. Questa è la mia missione. Vi parterrete sì o no? No. Vieni con me, Bagella. Sì, mamma. Dopo non ci siete più.
po poshe ka kuletë, si le sa ne knej, stikët janë e stafetë. Si mama, vizdoata. Nona e po bukën, nona po salomin, mos u bëj gangster me mështë.